Vision Plus siguron në raportin e progresit për Shqipërinë, vlerësohet reforma në drejtësi, të rritet vëmendja për sigurinë kibernetike dhe amnistinë fiskale. Ambasadoria amerikane në Shqipëri deklaron se po shtohen përpjekjet për joshin dhe kërcënimin e prokurorëve dhe gjyqtarëve. Prokuroria kërkon nga autoritetet britanike, ruse dhe kineze mbylljen e disa adreseve në rrjetin Telegram, po përdoren nga hakerat për publikimin e të dhënave. Zbardhet pas 7 vitesh, duke një djali 16 vjeçar nga Mamurësi, i mituri u rrëmbyllë dhe u vra nga shoku i tij për një orë Rolex dhe një varse floriri. Ora 19, mimbroma. Ky është edicioni qendror i lajmeve në Vision Plus. Pas titujve shkojmë me radhë. Komisioni Evropian ka bërë gati raportin e progresit për Shqipërinë, i cili publikohet nesër në Bruksel. Në dokumentin që ka siguruar Vision Plus, vlerësohet puna e prokurorisë posaçme si dhe reformat e tjera integruese, por Brukseli zyrtar kërkon më shumë masa për sigurinë kibernetike dhe shprehet kritik për amnistinë fiskale. Nesër në Bruksel, Komisioni Evropian do të publikojë strategjinë e zgjerimit dhe progres raportin për Shqipërinë. Vision Plus ka siguruar dokumentin për politikën e zgjerimit, ku analizohet progresi i vendeve në raport me standardet e Komisionit Evropian. Gjatë analizës për funksionimin e institucioneve demokratike, Brukseli nuk ka lënë jashtë vëmendjes krizën brenda Partisë Demokratike. Konflikti brenda partisë më të madhe opozitare ka afektuar jetën parlamentare. Në nivel qeveritar, Shqipëria ka vazhduar të mbaj fokusin e përgjithshëm në agendën reformuese e TBS. Bie në sy se Shqipëria ka marrë vlerësime pozitive për zbatimin e reformës në drejtësi dhe rezultatet e spakut në luftën kundër korrupsionit. Në Shqipëri, struktura e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, SPAK, ka kryer procedime kriminale dhe investigime financiare, të cilat kanë rezultuar veçanërisht me dënime të formës së prerë në disa çështje të nivelit të lartë. Procesi i vetingut të gjyqësorit ka sjell rezultate në luftën kundër korrupsionit brenda sistemit gjyqësor. Komisioni tërheq vëmendjen për nevojën e forcimit të kapaciteteve kundër krimit kibernetik. Shqipëria ka bërë progres të mëtejshëm në konfiskimin e aseteve të ardhura nga krimi, por i duhet të bëj hapa në rritjen e kapaciteteve për të adresuar krimet kibernetike. Në raport me ekonominë dhe luftën kundër pastrimit të parave, Komisioni Evropian ka kritikuar sërish draftin e amnistisë fiskale. Miratimi një amnistie etatimore dhe penale kundër këshillave të BE-s dhe Moneyval mund të rrezikojnë përparimin në këtë fushë. Ndërsa, në lidhje me nismën e Ballkanit të Hapur, Brukseli e mbështet. Për aq kohë sa nisma e Ballkanit të Hapur është në kuadrin e tregut të përbashkët rajonal, përputhet me standardet e BE-s dhe është plotësisht e hapur dhe gjithëpërfshirëse, është një hap i dobishëm drejt zhvillimit të një tregu të përbashkët midis 6 ekonomive të rajonit. Kjo është analiza e parë që Komisioni Evropian bën për Shqipërinë pas fillimit të bisedimeve për antarësimin në Bashkimin Evropian. Ambasadori amerikane në Shqipëri denoncoi përpjekjet e shtuara që sipas saj po bëhen për të joshur apo friksuar gjyqtar dhe prokuror. Diplomatia vëren se ky shantazh synon të shtremëroj drejtësinë për të mos dëshkuar të fuqishmit. Kur pritshmëritë për rezultate janë të larta në vitin e 6 të zbatimit të reformës në drejtësi, ambasadori amerikane në Tiranë Yuri Kim apelon që të ecet para dhe jo pas me zbatimin e ligjit. Në Twitter, diplomati e lartë shkruan se Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë në dieni të përpjekjeve për të shantazhuar prokuror dhe gjyqtar në mos dëshkimin e të fuqishmëve duke ju referuar njerëzve me pushtet politik. Jemi në dieni të më shumë përpjekjeve për të joshur apo frikësuar gjyqtarët dhe prokurorët, për të shtrembëruar drejtësinë, për të këmbgulur në pandëshkueshmërinë, për të fuqishmit, domethënë për të zvarritur Shqipërinë pas në të kaluarën. Gjyqtarët dhe prokurorët duhet të përmbushin detyrat e tyre në përputhje me ligjin, me integritet. Me theksin se Shtetet e Bashkuara të Amerikës po ndjekin me vëmendje çdo zhvillim në drejtësi, Yuri Kim shkruan se me luftën kundër korrupsionit duhet të ecet vetëm përpara. Është koha të thyem zakonet e vjetra të korrupsionit dhe ndikimit të paligjshëm në sistemin gjyqësor. Shqipëria duhet të ecë përpara, jo prapa, as të qëndrojë në vend. Shtetet e Bashkuara po i ndjekin nga afër të gjitha zhvillimet dhe do të vazhdojmë të mbështesim me forcë zbatimin e reformës në drejtësi. Në deklaratën e saj në Twitter për shantazh të prokurorëve dhe gjyqtarëve, ambasadori amerikane nuk i referohet një rasti konkret.
Ndër çështjet më të nxehta, të cilat janë nënën e tim nga SPAK, është ajo që njihet si afera inceneratorëve, ku së fundmi një prej të arrestuarve ishte deputeti socialist Alqi Blako me vendim të gjykatës së posaçme u la në arrest shtëpie. Po ashtu në SPAK janë depozituar edhe padi kundër ish presidentit Ilir Meta apo dhe ish kryeministrit Sali Berisha. Ishte deputeti socialist Alqi Blako, sipas opozitës, është akuzuar për 9 vepra penale, megjithatë, ai sot është i lirë. Për vendimin e gjykatës, Partia Demokratike fajson presionin e kryeministit Rama që synon, sipas opozitës, të fshehë autorët kryesor të aferës së inceneratorëve. Janë 9 veprat penale të Alqi Blakos si 9 plagët e Gjergje Lezalis, për të cilat Edi Rama do të gjejë ndonjë motër në gjykatë që t'ja laj e t'ja kurojë. Nëse do të gjindej fajtor nga gjykata, i do të duaj që minimalisht të dënohej me 20 vite burgim. Këto janë vepra kryer në punë e sipër për të fshehur veprat e rilindjes, tre inceneratorë që as ekzistojnë, as djegin dhe as nuk punojnë. Dhe për këtë sot dëshmitar janë të gjithë qytetarët shqiptar. I vetmi tym që del dhe shihet, vjen nga kombinati metalurgjik Hajdutët e Partisë, ku taksat e shqiptarve djegin dhe bën flori për llogarit offshore të Edi Ramës dhe bandës së tij. Tymi i ka dalë tashmë dhe skemës Edi Ramës që sipas informacioneve tona më të fundit, po përgatit arrestime të reja me qëllim që të krijohet ideja e ndëshkimeve, kryesisht për inceneratorin e Fierit. Një karrem për publikun duke kapur peshë të vegjël për të lënë pa ndëshkuar peshkaqenët e vërtet të kësaj mega vjedhje të taksave qytetarëve shqiptar. Partia Demokratike, ndërkohë që kërkon mbajtjen përgjegjës para ligjit të të gjithë të përfshirëve në këtë aferë, do të jetë në këmbë për të mos lejuar që përgatitësit dhe lejuesit e skemës të rrinë të qetë dhe aktorët e dorës së tretë të mbajnë të gjithë peshën e aferës. Kryeministri Rama është takuar sot në Ankara me presidentin e Turqisë Erdogan. Ai ka ndarë fotografi në rrjetet sociale nga ky takim, takim i cili u zhvillua me dyert të mbyllura në kompleksin presidencial. Por kryeministri nuk bëri të ditura detaje mbi çka ka biseduar me presidentin Erdogan. Dy javë më parë, kryeministri Rama deklaroi se Shqipëria do të marrë 6 dron të armatosur Bayraktar nga Turqia. Qëllimi i tyre sipas tij do të jetë vetëm civil, për kontroll të territorit nga ndërtimet pa leje, për kultivimin e kanabisit apo për ndjekjen e kriminelve. Ilir Meta deklaron se opozita është e bashkuar për të ndëshkuar rilindjen në zgjedhjet lokale të vitit tjetër. Pra deklarata vjen nga kreu i Partisë së Lirisë Ilir Meta, i cili sqaroi se përzgjedhja e kandidatëve është përgjegjësi e Partisë Demokratike. Kryetari i Partisë së Lirisë Ilir Meta deklaroi se zgjedhjet lokale janë momenti kur të gjithë qytetarët duhet të ndëshkojnë kandidatët e Partisë Socialiste për mënyrën si kanë drejtuar 60 bashkitë e vendit. Gjatë një konferencë për shtyp, Meta theksoi se qëllimi vetëm i opozitës është fitoria në betejën e vitit 2023, duke theksuar se nuk ka debate mes aleatëve për kandidatët. Të ndëshkojnë kandidatët e rilindjes. Për këtë shpërdorim total që i kanë bërë pushtetit vendor, që i kanë patur 100% të tyre me kryetar dhe me këshilla. Meta shmangu komentet për emrin e Ilir Ali Mehmetit si kandidat për bashkinë e Tiranës, duke përsëritur se kandidatët janë përgjegjësi e Partisë Demokratike e betejë e Partisë së Lirisë do të fokusohet të këshillat bashkiak. Unë vlerësime e mija mund t'i kem për cilin do, por nuk hy dhe nuk ndikoj në këto çështje, kur përgjegjësin e ka marë një lider tjetër dhe e ka marë një forcë politike edhe uroj që ta zgjidhë këtë gjë sa më shpejt. Kryetari i Partisë së Lirisë preferoi të mos komentojë as çarjen brenda Partisë Demokratike. Nuk dua të hyj më tej në këto çështjet e brendshme të Partisë Demokratike. Ne kemi raportin ton me qytetarët e Shqipërisë. Nuk kemi një raport të pandryshueshëm me askën tjetër. Koalicioni opozitar për zgjedhjet lokale tashmë është skicuar, e pjesë e tij janë Partia Demokratike, Partia e Lirisë, të gjitha partitë opozitare parlamentare, përveç PDU-s dhe pjesa më e madhe e partive jo parlamentare.
Shumica dhe opozita janë shumë largë kompromisit për reformën teritoriale. Drafti i dorëzuar nga Partia Socialiste parashikon vetëm 61 bashki. Ky propozim i ka zhgënjur Partinë Demokratike, e cila ka kërkuar rritjen e ndjeshme të numrit të njësive vendore. Partia Socialiste ka mbështetur hartën territoriale të miratuar në vitin 2014 e ndarjen e vendit në 61 bashki, duke i dhënë kështu fund debatit nëse Shqipëria duhet të ketë apo jo më shumë njësi vendore. Në raportin përfundimtar të ekspertëve të mazhorancës theksohet se ndarja aktuale ka vetëm 7 vite që po zbatohet e është tepër shpejt për të realizuar rishikimin e saj, duke sugjeruar që debati për reformën territoriale të hapet sërish pas 5 viteve. Ne rekomandojmë që të vazhdojnë përpjekjet e përbashkëta të aktorëve qendror dhe lokal, po edhe të partnerëve ndërkombëtar për konsolidimin e 61 njësive të vetë qeverisjes vendore aktuale. Qëndrimi i mazhorancës duket se ka zhgënjur opozitën, e cila prej kohësh kërkon rishikimin e hartës territoriale të vendit. Raporti juaj nuk sugjeron asgjë, thotë i mbajmë të 61 bashki. Ti fitoi Partia Socialiste në tavolin, të tallet me qytetarët shqiptar, dhe në fakt kjo është një tallje me veten. Komisioni Reformës Territoriale u ngrit muajin qershor. Partia Demokratike hartoi 2 projekte për këtë reformë, duke propozuar ndarjen e vendit në 94 ose 96 bashki. Por ashtu siç pritej, Partia Socialiste i mëshoi bindjes së saj se Shqipëria nuk ka nevojë për kaq shumë bashki, duke mbështetur ndarjen me 61 njësi të pushtetit vendor. Tashmë debati për reformën territoriale u mbyll dhe në zgjedhjet e ardhshme, qytetarët do të votojnë për 61 bashki. Prokuroria e Tiranës i ka kërkuar autoriteteve britanike, kineze dhe ruse mbylljen e disa faqeve që përdorin hakerat për publikimin e të dhënave sensitive që u arritën të merren nga sulmi kibernetik. Kërkesa e organit akuzës vjen pasi nga hetimet rezultoi se këto faqe në rrjetin Telegram kanë internet protokoll apo si quhet IP në Hong Kong, Angli dhe Rusi. Në njoftim, prokuroria shprehet se në sistemet ku ka ndodhur sulmi është evidentuar një profil me dy rrjete sociale jashtë Shqipërisë që u përkiste autorëve. Pas mbylljes së këtij profili, hakerët shfrytëzuan kanalet të tjera në aplikacionin Telegram për të bërë publike të dhëna të rëndësishme. Do të mbetemi te kjo temë, do të lidhemi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të biseduar me ekspertin e sigurisë Adrian Shtuni. Mi mbrëma, mirë dita aty në Shtetet e Bashkuara. Zoti Shtuni, vjojnë pra her pasere publikime të dokumenteve konfidencial të rëmbyer nga hakerat në zyrat e shtetit shqiptar, sidomos ato që kanë të bëjnë me sigurinë, me policinë më konkretisht. Duhet pyesja, a tregon kjo se siguria në Shqipëri, siguria këtyre sistemeve është tashmë e krisur dhe vijojnë rrjedhjet apo mund të jetë rasti publikimit me intervale të hakerimeve të ndodhura tashmë në të shkuarën? Po mirë mbrëma, faleminderit për ftesën. Mendoj që ka për të pasur në vijimësi publikime, duke që ka qenë një sulm i cili nuk ka pasur qëllim thjesht dekonspirimin njëherë, por duke që është një sulm i vazhdueshëm. Që unë presë që të ketë edhe publikimet e tjera fatkeqësisht. Fakti që nuk ka ndodhur vetëm dekonspirimi ndë një aksioni specifik të forcave ligjëzbatuese, por këtu ka pasur sulm në komplet infrastrukturën e organeve ligjëzbatuese, kemi parë edhe ndaj gjykatave, jo vetëm ndaj policisë, tregon pra që është cenuar në themel sistemi ligjëzbatuese, kjo është shumë shqetësuese. Policia ka deklaruar se sistemi sensitiv me MEX, me të dhënat e personave të dyshuar për veprimtari kriminale, nuk është prekur. Çfarë dëmesh sipas vendimit tuaj mund të shkaktojnë ende rëmbyesit e të dhënave online? Po shiko, dëmet apo rreziku në këtë rast është në përpjestim të drejt me nivelin e penetrimit që i kanë bërë, apo depërtimit që i kanë bërë sistemit, apo sistemeve në fjalë, dhe natyrës informacioneve që ta kanë arritur të kompromentojnë, të eksfiltrojnë dhe të marrin.
Pra, varsisht nga lloj informacione që kanë eksfiltruar, mund të ketë publikimet e tjera, unë e përmenda dhe më sipër, të dhënash, që jo vetëm cënojnë të drejtat dhe privatësinë e qytetarëve shqiptar, por potencialisht mund të cënojnë seriozisht edhe sigurinë kombëtare, rendin publik, sigurinë rajonale, por edhe më keq, domethënë mund të cënojnë sigurinë sa i përket aleancës NATO-s, pasi Shqipëria është një vend anëtar i aleancës dhe ka pasur komunikime të vazhdueshme me domethënë autoritetet e NATO-s gjatë kohës që ka ndodhur sulmi kibernetik. Pra, lirisht mund të themi se në fakt kjo që mund të quhet luftë ose që quhet tashmë luftë ende vijon. Madje flitet se ka patur tentativa edhe për të nasulmuar fizikisht Shqipërinë. Është ish ministri i Brendshëm Lesha që e ka përmendur një mundësi të tillë. Pra, bota sot në fakt është e trembur nga ajo që po quhet fillimi i një lufte tre botërore. Ju si ekspert i sigurisë mund të jetë pyetje e vështirë. A mund të thoni se është tepër të frika apo duhet vërtet të trembemi nga një potencialitet i tillë? Nuk duhet të trembemi, por duhet të jemi të gatshëm të reagojmë ashtu siç duhet në kohë reale dhe jo domethënë ta blejmë si i thon atë zjarr fiksen pasi të ka filluar zjarri. Domethënë ai nuk është mënyra e duhur për t'u qasur një problemi të tillë. Shiko, Shqipëria, domethënë aktualisht është duke përballur me një luftë hibride. Kjo nuk është e debatueshme. Është luftë hibride e mirëfillt dhe më saktësisht është duke përballur me terrorizëm kibernetik. Domethënë po flasim për rastin konkret që është i sponsorizuar nga Irani. Një nga synimet kryesore që kanë ata që i lëshojnë këto lloj luftrash, që fillojnë këto lloj luftrash hibride është krijimi i pakënaqësive apo përçarjeve shoqërore, përgjegjësimi i tyre, nxitja e panikut, nxitja e urrejtjes, trazirat publike. Po ashtu është edhe sabotimi që duhet i bëjnë besimi që populli ka tek ata që i qeverisin. Pra, qëllimi final është krijimi i destabilitetit në vend dhe përdorimi i destabilitetit si levë pastaj për të shantazhuar autoritetet e një vendi për synimet e tyre politike. Kështu që këtu duhet të përgatiten mjaft mirë udhëheqësit, njerëzit të cilët i krijojnë politikat për të qenë më të aftë për të reaguar më shpejt, më mirë edhe më saktë. Faleminderit Adrian Shtuni, drejt për së drejti nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të lidhje në Vision Plus. Eci më tej. Zbardhet pas 7 vitesh zhdukja misterioze e një djali 16 vjeçar nga Mamurasi. Natyrisht vërtetuan me prova shkencore se adoleshenti është rrëmbyer dhe vrarë nga një shoku i tij për t'i marrë një orë Rolex dhe një varse floriri. Ndërkohë autori i krimit të rënd është arrestuar nga policia. Ishte 18 maji i vitit 2015 kur 16 vjeçari Marin Glenn Gjonaj doli nga shtëpia për të shkuar në shkollë, por nuk u kthye më kurrë. I miturin, nxënës i klasës së 10 në gjimnazin e Mamurasit, mbante në dorë atë ditë një orë Rolex dhe një varse floriri në qafë që sipas prindërve kapnin vlerën e 10 milion lekëve. Por teksa pritej që për familjen Gjonaj të ishte një ditë normale, djali i tyre u zhduk në rrethana misterioze. Ai u rrëmbye dhe më pas u vra nga bashkëfshatari i tij, 30 vjeçari Kristian Cenaj, i cili ka përfunduar në prangat e policisë. Krimi u zbulua pas 7 vitesh, ndërsa shkaku bën bijuterit që i mituri kishte me vete. 30 vjeçari dyshohet se e mori atë me vete dhe më pas e grabiti me dhunë. Për të fshehur gjurmët, hetuesit dyshojnë se ai e ekzekutoi dhe e fsheu trupin. Zbardhja e ngjarjes u bë pas gjetjes së eshtrave të miturit në prill të këtij viti në zonën e Fushkuqes në Kurbin. Pas rifillimit të hetimeve nga prokuroria rrethit gjyqësor Kurbin, strukturat e hetimit në drejtorinë vendore të policisë Lezhë, duke angazhuar ekspertët më të mirë, si dhe duke përdorur metodat speciale të hetimit nëpërmjet kryerjes së veprimeve të shumta hetimore, marrjes së dëshmive, ballafaqimeve, si dhe analizës së tabulatave dhe qelizave telefonike në interes të këtij hetimi, kanë bërë të mundur identifikimin e autorit të ngjarjes shtetasit Kristian Cenaj, 30 vjeç, lindur në Mamurras dhe banues në Ferr Trash Kurbin. Kristian Cenaj akuzohet për veprën penale, vjedhja me pasojë vdekjen. Ai u ndalua pas operacionit të koduar pritja.
Gjykata e Tiranës ka lënë në burg Fation Muratin, i cili u kap nga policia pak ditë më parë. Ai akuzohet për armbajtje pa leje dhe e prodhim të armëve luftarake. Murati ishte shpallur në kërkim pas goditjes së një baze armësh të zbuluar në Tiranë nga policia, ku merret në pranga radhë dhe shoku i tij Kristian Gjini. Në momentin e arrestimit Murati ishte me një mjet të blinduar në shoqërinë e Ndrit Dokles dhe kunatin e këtij të fundit. Ndërkohë Murati ishte në kërkim edhe nga prokuroria e Kurbinit, pasi dyshohet se ishte përfshirë në masakrën e Fush Krujës, ku mbetën tre të vrarë me shtyrë Brilant Martinaj i afërm i Ervis Martinajt. Vjojme e kronikën e Zez, 17 vjeçari Florian Përvathi, cili vrau një 65 vjeçar për të marrë hakun e teatrit, është dënuar me 8 vjet burg. Adoleshenti përfitoi uljet e dënimit për shkak të moshës. Gjykata e Lizhës dënoi me 8 vite burg 17 vjeçarin Florian Përvathin, i cili vrau për gjakmarrje bashkëfshatarin e tij 65 vjeçar Lek Legjonaj. I riu shpall fajtor për veprat penale, vrasje për gjakmarrje dhe mbajtje pa leje e armëve dhe municioneve luftarake. Përvathi u dënua me 12 vite burg, maksimumin e parashikuar nga ligji, por përfitoi ulje me 4 vite për shkak të gjykimit të shkurtuar dhe moshës. Organi akuzës arriti të provojë se Florian Përvathi e kreu krimin me paramendim, pasi vëllai i viktimës i kishte vrarë baban në vitin 2009. Sipas prokurorisë, 17 vjeçari kishte siguruar armën e zjarrit tip pistolet në Shkodër një vit para se të kryente krimin. Gjarja ndodhi mes ditën e 24 janarit të këtij viti në fshatin Manati të Lezhës. Gjykata e posaçme e apelit ka rikthyer në burg ish prokurorin e Kuksit Edmond Kariqi, i dënuar më herët për korrupsion. Shkalla e parë e kishte konvertuar dënimin në burg në shërbim me burg në shërbim prove. Ishte struktura e posaçme që arrestoi ish prokurorin në qershor të vitit të kaluar, pasi sipas përgjimeve rezultoi se Kariqi kishte marrë 2000 euro për lecimin e masës së sigurisë për një të pandehur. Natkohë në pranga raje dhe shoferi i tij, i cili bënte rolin e sekserit. Në seancën e sotme në apelin e posaçëm Kariqi nuk ishte i pranishëm. Rritja e çmimeve të karburantit dhe ushqimeve nxori në protest militantët e opozitës në Elbasan. Një pjesë e tyre fikën makinat në qendër të qytetit duke kërkuar më shumë ndihmë nga qeveria. Simpatizant të Partisë Demokratike në Elbasan, por edhe qytetar, protestuan këtë të martë kundër rritjes së çmimeve të ushqimeve të shportës, por edhe të karburanteve. Protestuesit u mblodhën në sheshin Genscher, ku një pjesë e tyre fikën makinat duke bllokuar për pak minuta bulevardin kryesor. Ata akuzuan qeverinë për situatën ekonomike me argumentin se nuk po përballojnë dot jetesën. Çmimet na shojnë qell, pensionat s'po na ngrajon mua po gjithë. Të çosh një poshtë vaj, 700 gra vaj që nga 1200-1300 lek, tash 14 lek. Kjo është katastrofike. Nuk shkoj dot në supermarket të marr diçka për fëmijët, për nipat e mi. Se do ta lë 20-ën e 30-ën dhe gjë në torb nuk do hedh. Çmimi i naftës ka vënë në atmosferë. Varfëria s'ka ku të vënë. Çmimi i vaj, urizi, sheqeri ka vënë ashtu. Unë një rrog kam veti 7 në shtëpi. Tubimit ju bashkua edhe nën kryetari i PD-s Luciano Boçi, si edhe krerët e degëve. Nuk ka paketa ndime nga i krizës zbrançuar, nuk ka ndim për studentët, pensionistët dhe për shtresat nevoj, ta mendosh që Shqipëria ka çmim lartë karburanteve, ndërkohë që është prondi më i vështirë në rajon në bazë të pagës mesatare dhe të ardhurave të qytetarëve. Ata kërkuan uljen e çmimeve, ndërsa paralajmëruan për shkallëzim të protestave. Disa pedagoge quajtën tallje rritjen me 15% të pagës dhe shprehen të vendosur për të vijuar protestën e tyre. Ata kanë paralajmëruar se do të shkojnë deri në bojkotimin e auditorëve nëse nuk marrin përgjigje për kërkesat e tyre. Vazhdon rezistenca e pedagogëve për kërkesat e parashtruara ndaj qeverisë dhe Ministrisë së Arsimit, edhe pse pagat e tyre u rritën me 15%, nga ku 7% do të mbulohet nga buxheti i shtetit dhe 8% nga vetë bordi i administrimit.
Kreu i sindikatës së punonjësve të universiteteve, Sandër Kovaçi, tregon se nuk ka vend për negociata. Nëse nuk ka dakordësi me spalve, paralajmërohet mbyllje e universiteteve. Sindikata punonjësve të Universitetit të Shqipërisë e quan të papranueshme me këtë rritje, shkallë rritje, e cila nuk indekson as inflacionin e këtij viti, e jo më atë të akumuluar dhe të pa indeksuar ndër vite. Ndërkohë rritja 30% këtë vit dhe 20% vitin e ardhshëm është një parakusht për të vënë sadopak në rrugën e zgjidhjes çështjen e trajtimit dinjitetit të punonjësve të universiteteve. Nuk ka pas negociata dhe ne mendojmë që gjatë kësaj jave mund japim mundësinë qeverisë që të propozojë negociata ose propozojë takime në mënyrë që diskutojmë për këtë tematikë. Pedagogët i ftojnë të gjitha stafet akademike që të luftojnë për një të ardhme më të mirë për arsimin. Secili koleg i joni është përpjekur sigurisht të bëjë një punë të dytë, bëjë një punë të tretë për të kompensuar atë mungesën e mbështetjes financiare. Mirpo nëse ne vijojmë me këtë dhe ndoshta kjo është arsyeja që nuk ka një sensibilitet, nuk ka një përfshirje të madhe të profesoratit sepse secili në gjithë këto vite ka gjetur një rrugdalje dhe një punë tjetër. Ne nuk po luftojmë për ca drejtat tona të vogla, por për një drejtë e për një gjë shumë më të madhe që është e ardhmja e universiteteve. Dhe për një qeshje të madhe që është qeshja kombëtare, ku shkolla, universitetet janë themeli i saj. Këtë të premte në orën 11:10, pedagog nga të gjitha fakultetet e vendit do të mbajnë protestën e radhës pranë Universitetit të Arteve. Kriza duket se nuk e ka prekur sektorin e ndërtimit. Kjo pasi kërkesa për të bler apartamente është rritur pavarësisht shtrenjtimit të çmimeve. Të dhënat tregojnë se tregu i pasurive të paluajtshme është në lulzim. Blerësit janë jo vetëm qytetarë të Shqipërisë, por edhe të huaj. Pavarësisht rritjes së çmimeve, kërkesa e shqiptarëve për të bler shtëpi nuk ka njohur rënje. Sipas Bankës së Shqipërisë për 6 mujorin e parë të vitit, kredia e re e dhënë për individët është rritur me 18% dhe ajo është përdorur kryesisht për blerje banesash. Ky fakt pohohet edhe nga agjentët imobiliar. Deri tani nuk ka pasur një rënje të kërkesave për shkak se sektori bankar ka pasur mjaftueshëm likuiditet dhe nëse shikojmë raportet e Bankës së Shqipërisë ka pasur mjaftueshëm likuiditet dhe ka kushte vërtet të mira preferenciale për financimin e kredive në të dyja monedat. Patjetër që ka rritje të normës bazë interesi dhe rritje të bonut të thesarit, por sektori bankar sidomos për kreditet e reja vazhdon favorizon me norma fikse 2 vjeçare. Dhe kushtet e financimit në disa banka të nivelit 2 kanë qenë vërtet mira duke marrë përsipër dhe financimin 100% të blerës aty ku raporti i çmimit ka qenë i arsyeshëm. Tregu i pasurive të paluajtshme në Shqipëri nuk po e ndjen krizën edhe për shkak të interesit të shtuar të blerësve të huaj, i cili për 6 muajt e parë të 2022-shit është dyfishuar në 160 milion euro, krahasuar me të njëjtën periudhë të 2021-shit. Ky interes i lartë vjen për 3 arsye. Në një moment që hapen negociatat me Shqipërinë, ka një konvështrim tjetër ndaj tuajve të cilët e konsiderojnë Shqipërinë një vend më të sigurt. Në të njëjtën kohë, duhet të kemi parasysh që gjashtëmbëdhjetë të parë të 2022-shit jemi përballur me një zhvendosje të Ukrainës. Kjo ka sjellë një prurje të tyre bashkë me financat e tyre tashmë jo për shtëpi, për apartamente për pushim, por realisht kanë investuar në apartamente të cilë mund të jetojnë për një kohë gjatë 1-2 vite dhe pranë qyteteve. Gjatë këtij viti kemi parë dhe rastet e nordikëve, po themi finlandezëve dhe suedezëve, të cilët kanë filluar të drejtohen në Shqipëri për të blerë gjë që nuk ka ndodhur më përpara. Sa i takon rritjes së çmimeve, agjentët imobiliar shpjegojnë se më e ndjeshme ajo ka qenë për ndërtimet e reja në zonat e luksit në Tiranë, ku shtrenjtimi shkon deri në 40% për shkak të rritjes së materialeve të ndërtimit. Ndërsa për apartamentet ekzistuese, sipas tyre, rritja shkon deri në 10% për shkak të shtimit të kërkesës. Blerësit më të shumë që drejtohen tek agjentët imobiliar vijnë nga shtresa e mesme dhe bëhet fjalë kryesisht për familje të reja, të cilat e financojnë shtëpinë përmes kredisë ose edhe me mbështetje nga familja bazë. Ky është edicioni qendror i lajmeve për sot e martë 11 tetor. Ju uroj një mbrëmje të këndshme.